Jeni duke dëgjuar Radio Adventiste Botërore në Shqip. Përshëndetje dashur miq, ja kur rikthyem sërish në studimin tonë ditor të shkollës Sabatit. Të ftuar si gjithmonë në studio kam pastorin Trifion Gjerën. Mirë se keni ardhur Trifion. Përshëndetje Andi. Kënaqësi t'ju kem këtu. Sot do të flasim për ditën e mërkurë. Jemi përsëri ke mësimi numër 10 që flet për shkatrimin e Jeruzalemit, siç kemi parë në mësimin para ardhës, Jeruzalemi më në fund ra sipas profecisë së profetit Jeremia. Megjithatë dita e sotshme është pak një është një mësim më optimist, është më më i bukur, është më i sheqerosur. Është ai pjesa e shpresës. Është shpresa edhe e ardhmja më e mirë na pret në rast se. Okej, do të lexojmë ke kapitulli 29 të Jeremias, nga vargu i parë deri ke vargu 14. Janë shumë vargje të forta që e besoj që janë shumë shpresëdhënëse dhe inkurajuese për të gjithë ne. Këto janë fjalët e letrës që profeti Jeremia i dërgoi nga Jeruzalemi pleqjve që kishin mbetur në robëri, priftërinjve, profetëve dhe tërë popullit që Nabukadnesari kishte çuar në robëri nga Jeruzalemi në Babiloni. Kjo ndodhi pasi dolën nga Jeruzalemi mbreti Jekonia, mbretëresha Enukët, princat e Judës dhe të Jeruzalemit, zejtarët dhe kovaçët. Letra u dërguar me anë të Elasahut, birit të Shafanit, dhe me anë të Gemariahut, birit të Hikiahut, që Sedekia, mbreti Judës, kishte dërguar në Babiloni të Nabukadnesari, mbreti Babilonis. Ajo thoshte, kështu thot Zoti ushtrive, Perëndia e Izraelit, tërë të internuarve që unë kam çuar në robëri nga Jeruzalemi në Babiloni, ndërtoni shtëpi dhe banoni në to, bilni kopshte dhe hani frytet e tyre, merrni gra dhe bëni bi dhe bia, merrni gra për bijet tuaj dhe martoni vajzat tuaj që të lindin bi dhe bia, me qëllim që atje të shumoheni dhe të mos paksoheni. Kërkoni të mirën e qytetit ku ju kam çuar në robëri dhe lutuni Zotit për të, sepse mirëqenia juaj varet nga mirëqenia e Tij. Kështu thot në të vërtetë Zoti i ushtrive, Perëndia e Izraelit, të mos ju mashtrojnë profetët dhe shërtarët tuaj që janë midis jush. Mos merrni parasysh ëndrat që shikoni, sepse ju profetizojnë në mënyrë të rreme në emrin tim. Unë nuk i kam dërguar, thot Zoti. Kështu thot Zoti, kur të mbushen 70 vjet për Babilonin, unë do t'ju vizitoj dhe do të realizoj fjalën time të mirë, duke bërë të riktheheni në këtë vend, sepse unë i njoh mendimet që kam për ju, thot Zoti, mendime paqeje dhe jo të së keqes, për t'ju dhënë një të ardhme dhe një shpresë. Do të më kërkoni dhe do të vini të më luteni, dhe unë do t'ju kënaq. Do të më kërkoni dhe do të më gjeni, sepse do të më kërkoni me gjithë zemrën tuaj. Unë do të bëj që ju të më gjeni, thot Zoti. Dhe do t'ju kthej nga robëria juaj, do t'ju mbledh nga të gjitha kombet dhe nga të gjitha vendet ku ju kam shpërndar, thot Zoti. Dhe do t'ju çoj përsëri në vendin prej të cilit ju çova në robëri. Shumë vargje të forta dhe mjaft inkurajuese për gjithë robërit e popullit Izraelit kudo ata ndodheshin në Babiloni ose në vende të tjera ku ata ndodheshin të robëruar. Çfarë mesazhi është kë që lexuam në këtë vargje? Është një mesazh i hirit të Perëndis, një mesazh dashurie? Në fakt ky mesazhi pjesa e hirit, le të themi, ky mesazhi që Zoti i dha Jeremias vjen pikërisht mbasi ka ndodhur ajo pjesa tjetër, më thënë, e shkatërimit, shkatërim. E pjesa e hidhur. Është shumë interesante. Më thënë, ta shkërë, ndërkohë kur kemi profetët e rem, të cilët ju kundër përgjigjen profetit Jeremia me profetit e tyre të reme të hirit, që jo, nuk ka për të ndodhur, nuk do të bjem në robëri, e kupton? Këta ende vazhdoni në një, që t'jepni ato mesazhet e tyre, thotë më pash një ëndër ose më erdhi një vegim nga Zoti, 2 vjet do të qëndrojmë këtu në robëri dhe pastaj do të çlirohemi. Shkohë e shkurtër, domethënë, si thua 2 vjet burke. Mirë, po Zoti thotë jo, nuk është kështu, do të kalojë në 70 vjet. Vjet. Dhe këtë e jep, dhe këtë e jep si përgjigje të hirit. Mirë, po tani kjo ngrej një problematik. Kjo periudhë kaq e gjatë kohore, 70 vjeçare. Cila është problematika? Problematika është këtu që të jesh rob në për 70 vjet, që është një brez i tër. Shumë se një brez, gati. Kupton, jeta e një njeriu. Në një vend të huaj,
ti nuk ke garanci që mund t'i rrisësh fëmijët tëndë brezin e ardhshëm me besim ke Zoti. Sepse do më thënë do të përpijen nga kultura... Zoti thot që martohuni me gratë ose me po, burat Babilonas. Kjo është shumë interesante sepse kur shikojmë Vjatën e vjetër ke pesë librat e parë të Mojsiut, më thënë Zoti jep urdhërime shumë të specifikuara atje mos u martoni me kombet e tjera. Me gra nga kombet e tjera. Dhe ani thot është pak a shumë si thua, kur Zoti thot, "Ok, martohuni me adventistë dhe pastaj thot, tash mos u martoni me adventistë, merrni jo adventist dhe jetoni në këto familje." Domethënë që e bën argumentin shumë mos interesant. Mos u fut shumë tek pjesë pastor sepse dalim në vend tjetër pastaj. Jo, e mora për të nxjerrë diçka tjetër këtu, domethënë që ndoshta Zoti shikonte diçka tjetër që këta nuk e shikonin. Pa, sepse duket sikur populli i Izraelit është i shqetësuar domethënë për ruajtjen e besimit brenda rrethit vet. Ndërkohë kur Zoti është i garantuar që besimi i tij, nëse dikush e njeh Zotin në të vërtetë dhe siç është, domethënë mund të jetojë me besimin e tij dhe jo vetëm këtë, por të influencojë edhe njerëzit e tjerë të cilët nuk e kanë ende këtë besim siç e Babilonia. Ne siç e shohim edhe nga historia dhe vetë mbreti i Babilonisë, nga profeti Daniel, filloi të ndryshonte dhe të kuptonte më shumë nga Perëndia e Izraelit. Po, pikërisht, kjo është domethënë ndaj mora edhe një çik shembullin e martesave me adventist apo jo adventist. Zoti dëshiron që ne të ungjillëzojmë të tjerë, do që ne të ndikojmë të tjerët. Pse, se besimi tënë, në qoftë se ruhet në përmjet ritualeve, në përmjet zgjedhjeve të paracaktuara etnike apo të komunitetit në të cilin ti jeton, duhet bësh një pyetje në vetë vete pasaj, a ke vërtet i besim? Apo jo, se kjo është problemi, kjo është sindroma Izraelit. E kupton këta erojtën për brenda, ata mendonin se ishin të zjedhën të vetëm? Ekskluziv, jo inkluziv. Pikërisht, kjo është problemi dhe këtu e kisha fjallën, unë do më thënë, kur bëhet fjallë që dhe ne në kishë, nuk kemi pse ta kufizojmë vetën ke vetëm antarët e kishës. Jo, ne ekzistojmë në kishë, jo për të qenë ekskluziv. Ne ekzistojmë në kishë për të qenë inkluziv. Hajde, më thënë që të ndikojmë, ftojmë të tjerët që të vinë në kishë. Të shkojmë tek të tjerët edhe t'i afrojmë të tjerët. Është çështja domethënë që Krishti për shembull e tha në mënyrë tjetër kur përmendi rastin e kur i tha dishepëve, ju nuk jeni nga bota, po do jetoni në botë. Jetoni pa tjetër. A keni kujdes, pra është paralemrim ndaj ekskluzivitetit. E qartë. Pra besimi juaj nuk do të shuhet për shkak se ju jetoni në Babiloni. Kjo është i tërë mesajë, do më thanë, i hirit që Zoti thotë. Dhe tani këta deshin nga rëndë, po si ka mundësine në na humbi besimi kur ishim në Jeruzalem, në tempull i tëndë, edhe pra pikë me Zotat e tjere dhe këshu. Jo tani që si thua ti varësh ujku të mëlçit në qafë, mos e haj. Ne jemi këtu me zotave pagan në këtë gjallë. Zoti këtu jep një premtim shumë të bukur te ande që mua më ka revolucionuar gjithë teologjinë time. Gjithë mënyrën time se si unë e kam parë Zotin. Do të më kërkoni dhe do të më gjeni. Pse? Sepse do të më kërkoni me gjithë zemrën tuaj. Kjo presupozon që Zoti është duke thënë që problemi juaj ishte se ju më kërkonit, por nuk më gjenit se nuk më kërkonit me zemër. Pra, ndoshta ju më kërkonit një kuptim kognitiv, një kuptim intelektual, ndoshta ju më kërkonit një kuptim të trashëguar se u lindët bi, më kupton të kësaj, ndoshta ju më kërkonit se ju ishit thjesht izraelit dhe tani kjo është feja e prindërve tuaj. Për shkak të traditave, për shkak se e konsideroni veten pasardhës të Abrahamit, shumë gjëra të tjera, ka shumë arsye pse ti kush mund të jetë sot besimtar. Kishën tonë ka shumë arsye pse mund të jesh adventist. Më kupton, për shembull, ne ende tani po fillojmë që të nxjerrim brezin që lind ke kisha, po ka kisha në vende të tjera që janë me breza të lindur. Okay. Po dhe ata duhet bëjnë pyetje dhe do të kuptojnë pse un jam adventist. E kupton? Ndoshta ne sot gëzojmë një privilegj sepse ne dim se jemi adventist. Më kupton, kemi studiuar diçka, kemi parë, kemi krahasuar me besimet e tjera dhe kemi thënë, "Ok, kjo na duket më bindse, më afër Biblës." Dhe ne këtë e pranojmë. Por mendo si kur ne, Andi ti dhe unë, për shembull, të ishim rritur, të ishim lindur nga prindër adventist. E kupton? Pse duhet të ishim në adventist? Pse duhet të mbanim sabatin? Nuk do të merrnim fare iniciativën të eksploronim, të shikonim se si janë të tjerët, ku jemi ne, ku qëndrojmë. Ndoshta mund të binim në atë grack, do më dhenë që të theshim bota jashtë, ande jashtë e gabuar. Bota është zezë, ne jemi të bardë. Dhe pikërisht është kjo gjë që Zoti nuk e dëshiron për popullin e vetë.
Kjo ishte në fakt dhe mësimi që Zoti i dha popullit vetë që është puri rob në Babiloni. Ja pra ju se keni tempullin këtu, nuk i keni orën ditë, nuk i keni krye priftërin, nuk i keni desht për t'i ofruar dhe për t'i bërë kurban. Dhe tani këta ishin të shqetësuar, çfarë do ndodh me ne, ne humbëm. E kupton, kështu që 2 vjet, vetëm 2 vjet. Identiteti ynë mori fund. Po, sepse për 2 vjet mund ta ruash identitetin. Po për 70 vjet. Çfarë ishin ta profetët ishin, shiko, vajtim ne në moshë të rritur për shembull adulte, robëria do të përfundojë para se ne të vdesim. Mm-hmm. Pra ne jemi ende garancia për fëmijët tanë që do ta ruajnë besimin e tyre sepse ne do t'i kthejmë në Jeruzalem, Zoti do na kthejë sërish ke tempulli i tij, do ta rivendos dhe kështu që besimi që Zoti na ka dhënë, besimi që Zoti Jahve na ka dhënë ne, nuk do të shuhet, nuk do të fiket. Kto ishin shqetësimet. Dhe tani Zoti dërgon nëpërmjet Jeremias, më kupton? Profecinë dhe thotë, jo, mos u gënjeni nga këta ndërimtarë që nuk vijnë nga unë. Sepse Zoti prandaj jo më kot e përmend edhe çështjen e zemrës. Nuk është problemi se ku do jetosh ti për 70 vjet. Nuk ta humb ajo besimin. Shumë e vërtetë, domethënë besimi ta humbet zemra jote, nëse ti e ke zemrën. Është shumë e vërtetë në çdo gjë, ndaç në besimin ke Zoti apo ke dashuria në familje apo ke karriera që ti dëshiron të arrish, shkollën, ke puna që dëshiron të punosh, ka disa gjëra që nëse janë në zemër nuk mund të shqiten. Problemi është që ne jetojmë sot në një kulturë kaq të rëmuqshme, do them unë, konfuze, ku vlerat janë ndryshuar jashtëzakonisht shumë, saqë njerëzit po shesin edhe zemrën e tyre. Edhe kjo është ajo çfarë të paralizon plotësisht, që ti të ruash një besim të vërtetë në Zotin. Unë të janë një punë time si pastor, gjithmonë përpiqem që t'i sjell njerëzit të besojnë ke Zoti me gjithë zemrën e tyre. Deri diku është një proces shumë i vështirë, sepse si mund të kuptosh dhe të njohësh zemrën e dikujt. Por para se dikush të pagëzohet, duhet jemi shumë koshient. Ne si pastor që punojmë, ose punojmë si biblik, ose dhe ne si vlazëri në kish, që po është e nxisim këtë person ose po e drejtojmë të person të pagëzohet se vërtet me zemër do Zotin apo është kjo një manovër domethënë që ne bëjmë si një komunitet, si një bashkësi, si një entitet social. Duhet patur shumë kujdes, tani ne nuk mund të kuptojmë zemrën e tjetrit, por nuk duhet përdor asnjë mënyrë, metoda ose veprime të tilla që të instaloj tek dikush besimin në Zot ose të instaloj një doktrinë të shëndosh tek dikush, po jo bazuar mbi zemrën, mbi bindjen e tij të plot, por bazuar mbi gjëra të tjera. Domethënë, kjo është diçka çfarë ne duhet të kemi shumë kujdes dhe çfarë Zoti paralajmëron këtu nëpërmjet Jeremias, që thotë domethënë do të më kërkoni dhe do të më gjeni sepse do të më kërkoni me gjithë zemrën tuaj. Vërtet janë vargje shumë të forta dhe pikërisht kjo është problemi që dhe Jezu Krishti e vuri në pa kur erdhi këtu që predikoi. Tha që problemi juaj është problemi i zemrës, nuk është problemi se çfarë bëni, nuk është mëkati një akt ose një veprim, është ajo çfarë vjen nga zemra, domethënë njeriu është ajo çfarë ka brenda e nxjerr edhe në realitet, domethënë. Tjetër. Pikërisht. Okej. Kaq për sa i përket besoj mësimit të ditës së mërkurë. Ju falenderoj të dashur miq që na keni ndjekur. Do të ridëgjohemi sërish nesër për mësimin e ditës së enjte. Faleminderit. Mirë dëgjofshim.